Horoskopi ditor, data 22 shkurt 2024. Parashikimi astrologjik i yjeve. Shenja e parë zodiakale. Dashi. Për ju të dashurdeshur do të përjetoni mjaft çaste të lumtura në jetën tuaj sot sentimentale, por dhe nuk do të preferoni të ndaheni për asnjë moment nga partneri juaj. Financat do t'i mbani më tepër në vëmendje, në mënyrë që gjërat mos ju dalin jashtë kontrollit. Demi. Për ju dem të dashur, planetet do t'ju gjenden në një moment apo dhe në çfarëdo momenti tjetër pranë ditës së sotme, sepse në fakt do t'u realizojnë të gjitha dëshirat. Në çdo rast do të jetë i mrekullueshëm për ju. Binjakët. Jeta juaj do të transformohet rësisht gjatë kësaj dite. Si ju dhe ashtu dhe partneri do të keni dëshirat të çmendura dhe do të dashurojeni si kur më parë. Gaforrja. Për ju të dashura gaforrë, thuhet se Venusi do të ndikoj së tepërmi në jetën tuaj në çift gjatë kësaj dite. Ai do t'ju bëjë më të kthjellët dhe më në fund do t'i kuptoni gabimet që keni bërë më parë. E rëndësishme është jeni i qetë. Shenja tjetër, luani. Ditë mjaft e animuar kjo e sotmja për ata që kanë qenë në një lidhje. Partneri do t'ju surprizoj pa fund dhe do t'ua bëj shefin në çdo moment. Pa humbur kohë, vjoj me shenjën tjetër zodiakale që është Virgjëresha. Ditë të jetë e paqëndrueshme do t'jetë kjo e sotmja për të gjithë ata të cilët janë në një lidhje. Do të debatoni me çfarëdo lloj gjëje me partnerin dhe nuk do të toleroni asnjë fije. Peshorja. Të dashuruari do të kenë një ditë të jetë normale, nuk pritet asnjë pasion i madh, por as konflikte dhe debate. Në planin financiar, nuk është nevoja të ndërmerrni shumë rreziqe. Akrepi. Dita do të jetë e qëndrueshme dhe kjo e sotme do të jetë për ata që kanë një lidhje. Do të thotë se do të ketë shumë romanticitet dhe hapa për të rënë dakord me partnerin. Shigjetari. Ditë me shumë probleme kjo e sotmja për shenjën zodiakale tuajën, për ata që janë në një lidhje dhe romancë. Asgjë nuk ka për të shkuar si kurse kishe të ndërruar. Financat do t'jenë të paqëndrueshme gjithashtu. Bricjapi. Do t'i qëndroni shumë afër partnerit tuaj gjatë kësaj dite dhe atmosfera në çift do të ngrohet së tepërmi. Do të shkëmbeni shumë puthje dhe ledhatime së bashku. Ujori. Ata që janë në një lidhje sot do të kalojnë një ditë të këndshme dhe pa probleme serioze. Të vetmet mos marrveshje të vogla do të jenë të lidhura me korrektsinë në oraret e caktuara për botën profesionale. Dhe për ta përmbyllur, e 12-ta zodiakale, peshqit. Qielli i dashurisë do të ketë disa re sot. Në disa momente nuk do të bini dakord me partnerin dhe do të këmbgulni për të dalë tek e juaja. Me inat nuk mund të bëhet asgjë.